gjëra që janë kapsulë 10 garderob, 10 veshët e tua më in, që pastaj më bazë të atyre, më bazikët, më bazë të atyre ti ke mundësi të kombinohesh me gjëra të tjera. Kush mund të këto 10 veshje tani që tham pra zorë se bëhet, po nëse mundohemi të kemi ato 10 veshjet më të mira, çfarë duhet të kemi në 10 veshje patjetër në garderobë? 10 veshje më të mira, do të thotë 10 veshje më të mira edhe në anën e kuotës financiare, do të thotë që aty ku ke shpenzuar realisht që ti quhen një investim. Në aspektin që ti e ke atë gjë dhe në bazë të asaj të mund të bësh një shumë kombinime. Për mua është Misha e bardhë, njërë që mbetet unike. Black dresses, postani e zi, të cilën ti mund të shfryzosh në çfarë do lloj rasti, janë një palë këpuc të mira, elegante. Kesh një palë këpuc që t'jenë cilësore, pra të zi. Çanta e mirë, absolutisht, po. Parësia e stinë, sepse kur flasim për 10 veshje më të mira, duhet kemi parësysh edhe për këtë garderobë, cila do t'i përkasi të gjithë 4 stinëve. Po, pra. Nuk është se ti... Hajde, po e. Prandaj është e vështirë. E pa mundur. Do me thënë, mbetemi tek parësia, të një jaket e mirë, një shal, po ashtu një cilësie dhe materiale shumë të mirë, të një palë perla të cilat... Sigurisht flasim për aksesorët. Po. Perla do të thënë është zgjedhje e mirë. Zgjedhje e mirë dhe në teorinë e kësaj pjese që ne duhet të jemi sa më minimalist, thonë që ti duhet të marrësh, do të thënë ruaj ato në momentin që do të bësh një zbardhje të gjithë garderobës tënde, është mirë të ruash të gjithmonë aksesor të cilët të lidhen me kujtimet e tua. Do të thënë ti mund të bësh një selektim të gjithë veshjeve, por ruaj ato të cilat vërtet kanë një lidhje me jetën tënde, kanë një kujtim të bukur që të mbarti me vete, kanë një moment të lumtur në jetën tënde. Këto janë të gjitha ato pjesët. Kuptova që këto veshjet kryesore që ne duhet i kemi, duhet të jenë të blera, le të themi, me cilësinë e mirë. Pra të shpenzojmë. Absolutisht. Mendoj që këtu kur flitet për stilin minimalist, vërtet shikohet maksimumi 2-3 ngjyra, po ti bësh re, janë e bardha e zeza që dominon, bejzha, grija, ngjyrat neutrale dhe në stilin minimalist, por kjo nuk do thot që ato janë me një kosë të ullët. Ato pikërisht janë me një kosë vërtet më të lartë, por me bazën e atyre ti mund të veshësh një pardesy shumë të mirë, por brënda mund të jesh veshur shumë thjesht. Dhe e gjitha kjo ka ardhur nga stilin minimalist apo të shpenzosh më pak është akoma më mirë, është të fakti që nuk kemi pse hargjojmë kohën tonë në mëngjes. Sipas studimeve ka rezultuar në momentin që ne harxojmë shumë kohë duke u veshur, na ikën një pjesë e mirë e energjisë. Atë energjinë mund ta shpenzojmë shumë mirë në një moment caktuar të ditës dhe nuk kemi pse i përkushtohemi. Pikërisht, prandaj është dhe garderoba me 10 veshje. 10 veshje bazike, se sigurisht njeriu ka më shumë, por me idenë që ti mos harxosh kohën, mos stresosh veten, mos kombinosh gjërat që nuk ja vlen.